Lezhë do të ketë një shkollë pas të mesme dy vjeçare për pasuritë paluajtshme. Ky institucion arsimor do të funksionojë si pjesë e shkollës profesionale Kolin Gjoka, ndërsa hapja e saj vjen si një nevojë e tregut për punonjës të kualifikuar. Konfirmimi ka ardhur nga drejtori i shkollës profesionale Kolin Gjoka, Bart Dexhonaj, sipas të cilit kërkesa është miratuar nga Ministria e Financës dhe Ekonomisë dhe brenda këtij viti shkolla do të jetë në dispozicion të nxënësve. Pasi shqyrtuam situatën e tregut, nevojat, na rezultoi se kishte nevojë sidomos tregu, por edhe institucionet për hapjen e një shkolle pas të mesme që nuk ka ekzistuar kur në Lezhë dhe jemi ne me fat që arritëm ta marrim miratimin nga Ministria e Linjës, Ministria e Financave dhe Ekonomisë pas kërkesës sonë të mirë përgatitur, duke u konsultuar me bizneset, me komunitetin, me projektet, me institucionet dhe tashme ne jemi në prag të hapjes se plus dy vjeçarit shkollë pas e mesme për pasuritë e paluajtshme. Arsimi profesional në Lezhë po merr gjithnjë më shumë vëmendjen e të rinjve, ndërsa degët më të kërkuara janë hotelieri, turizmi dhe teknologjia ushqimore, pasi dhe kërkesat për punë në këto drejtime janë më të shumta.